Atëherë të vim tek një moment tjetër. Një avokat dhe klienti i tij sa kishin dalë nga salla e gjyqit, ku ishte liruar pra. Klienti dhe i gëzuar i thotë, "Dëgjo, ha i thotë avokati, si t'u duk mbrojtja ime?" Ah, sa bukur ke fol. A qëmël, po edhe unë mirë, ë? Mirë fol edhe unë. Biles ka qëmël kam fol sa kot, kot nuk i vodha edhe ato dy bankat e tjera. Mirë, mirë, tha ai, po mos e kruaj më. Nejse, po jo, të gjithë dalin të pafajshëm nga gjykata, kuptohet. Se ka dhe të tjerë që janë brenda dhe brenda dhe shumë brenda. Kemi dhe ne tre që janë shumë kohë, shumë kohë brenda. Për ju, për mua, për ne, dhe zhbëlsh! U zgjove ti? Ah, u zgjova, u zgjova. Ha, si u gdhive? Çfarë the, mor, çfarë the? Si u gdhive? Me g si lopa, gdhive. Mirë, po ti si u gdhive? Në që u plishti? E, sa më je mërzit, më nuk të shof dot me sy, nuk të shof, më me 30 vjet qeli me ty, më, shumë të çmend. Futa vetën! Hiqi dorën, hiqi! Ky, është ai i burgosuri i ri. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Qelia 110-a. Ha? Qelia 110. Kush o kapo këtu? Kush o? Kush o kapo më, ej? Qa ka që kruhet këtu më shët? Kush o kapo po theme, se ty më nes? Këtu. Unë jam kapo, pse? Je djalë gangster ti, e? Po djalë gangster, edhe ky o shoku ime mos guxo me e prek me dorë se e shef ça të bëj. Ke më shët? Këtë këtu. Ha më shët! Ue me rob shpije e ke prek. Ka shok. Po guxo prek edhe i herë. Ke më shët? Këtë këtu. Po qa më shët, ha? Ue me rob shpije. O çuna, Ha? po nuk zgjidhet gjë me sherr më çuna kështu. I kjo, a ka mundësi mos mu fut me se është midis me edhe atij mor shok, a Po more vesh? unë s'kam punë fare këtu. Po pra, s'ke punë fare, unë edhe ai, po ky ço këtu? Po ky o shoku jot pra. Po pra, shoku im edhe s'ke për ta prek me dorë daje. Mos Ka mor shok. I këtë ti tu. Ui, rob ti! Po çuna kështu se. Ui, rob ti, rob ti! E preku, rob ti, po si të e prek më, rob ti? Kë mor shok? E këtë ti tu e? Po jeni shok më. Ha? Jeni shok. Si si u djersitët? Sa për nga shek, sa ve sqeru kush ishte kapo këtu. Tashti, shoko, atë prezantone i herë se o shumë rëndësi me shku mirë bashkë se na kanë dënu gjithve gjatë. Prezantona, shok. Po, Refiku i tu. Sherifi i tu. Zor. Refiku i tu. Ledioni ç'kemi. Zor. Mirë? Mirë. Ej! Po. Kush flet ai krevati atje daje tash, shpejt. Tek ai krevati, atje poshtë fle unë. Fle ti, a? Po. Fle ti poshtë, a? Po. A? Po, Fle unë fle poshtë, a? poshtë, po. Ti fle poshtë, a? Po, pra pse qa ke ti? Fle poshtë i daje, po unë fle sipër, merr vesh apo? Fle sipër ti, a? Fle për Mirë, si? mor shok, mos me na bo si gangster. Ha, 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 ja po them. Shiko se ke ai krevati Ha? sipër. Ha? Ta gëzosh se unë po flesha, s'ka... Si E aty? atje. Ik atje. Ha, Po daje. daje, për qa të kanë dënu mër daj? E, mor shok, shkova me vjedh i dyqan bizhuterish. Qa thu mër? I rash me varre xhomit. Qa thu mër, të kapën me preshën dore? Ja mër shok më zunë të nesërmen. Po ç'me? Shkova me marr varren, 2000 lekë e kisha ble. Qa thu mër? E, ma daj. E, po ty daje. Unë isha tu ecë ngadalë me motor mër shok. Ha, ha. A dale, e? Po. Mos ke qenë tu ecë shpejt e daj. Jo mër shok, isha tu ecë aq ngadalë sa erdhi m'kapi i zoti motorit. Që? E, që, trim daja, trim. Dëgjo Gangster, tash, gangster. ne tash i kena një Okej. problem. Dëgjo këtu, dëgjo këtu. E di si pse jam dënu unë? Po mër Ledion, thuja për çfarë i dënu. Si, unë jam dënu sot se... do të pyet kush daj. Se... Ha, shpejt. Ço ky këtu, ç'a po ky këtu? Tashi, një moment, qelia 2 me 4 është, kështu që duhet mu fry me radhë. Mu fry me radhë, e? Po. Mja se po fryem unë sot. Hajde. Mirë, hajde fryet ti sot. ha. Ha. Tashi Ledioni është artist edhe këno këngë. Ah, o këngëtar, ha? Këngëtar. Kanoti. Kënoj. Kano, kanoti, e? Kanoti, e? Qera ti. Kanoka ke. Kanoka ke, ti. Lediono kënoi në i këngë ti Hajde, mikun që qera se me i këngë të shi, hajde. Qera se me i këngë. Hajde daje. Kno bukur, kno bukur. Hajde mosha klike. O çukina pusi turqeni. Hajde mosha klike të dy. Gjithë ditën tu pi raki. O lali, o lali, o lali ku je ti? O lali, o lali, lali ku je ti? Avash, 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 Sicili. Avash, avash. Tje! Mos më kno kongë të Ermol Mamaqit mu, merr vesh apo jo. Knoj mër, o, o Ledion, knoj atë kongën që ma thy zemrën fare mu, knoj atë kongën që ma thy Thyje, zemrën. qik, thyje. O, ma thy zemrën tash. O mi dashnore, o mi dashnore, ti zemrën time, o si që ma more, o mi dashnore, o mi dashnore, ti zemrën time, o si që ma more. Çfarë ka sherifi më shët? Është i ndjeshëm. Preke, e di sa të butë ka zemrën? A ka të butë? Po, po më kno fjalë me kongën burg mër qen. Knoj kongë me fjalën burg, ti se. Shpejt, So mirë. Hajde, shpejt aty, shpejt tash! shpejt se ma ke thy zemrën. Burrel. Ec. I lindur jam te burgu vjetër S'kam asnjeri, s'kam asnjë shok Kam një ish lon, s'kam dy ish litër Por unë dërin ta bëj me bo La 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 Mundo, mundo Hajde, Ledioni! Na kënoqe, na Na kënoqe! kënoqe mër Ledion, sa më ke kënoq mër Ledion. O Ledion, hajde puthi qik! Lediono, ma ke bo qefin, Je i du moti, me tregu i barcalet bukur tash. Ej, shiko, prit, prit, prit. Me që kam ardhë i ri, kam barceleta të reja, po ja them unë i pak. Hojer, hojer, na i tregoj herë, bom gati me qeshje. Ishin herë na dy veta, po. E ne ishin tu hecë Or shok, më kanë dënu 30 vjet më shok, s'kam kohë me të prit ty. A je në terezi tash? Si se, ki- se ti je i ri këtu, a kupton se ne nga që kemi shumë kohë këtu e kemi mësu gjithë barcaletat përmendsh, Po. edhe që të kursejmë kohën e lirë, i kemi vënë numra, Ha? themi vetëm numrin edhe quhet barcaleta. Ha, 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 ha. Ja si ti themi barcaletën ti? Po. 18. Është e fort fare të mbeta. Prit të them atë që të pëlqen ty. 27. Po më ka. Ej, o çuna. Ej, a të them unë një daj. 11-a. Çe ke këtë barcalet më shok? Si, si. Nuk të po përqesh barsaleta, po mënyra se si e tregon barsaletën. Po pra, tregoj mirë barcaletën. Mirë, po përpiqem. 23-shi. Ek ma se s'dike me tregu barcaleta ti se na çmene Te fare. vazhdaj. O Ledion, na knoi kongë, su mërzita. Ta kjo ta o Ledion, se ti vetëm për të nuqe e ke knej. Në gjë. Atë kongën e Redon Makoshit mu të Redon Makoshit. E pa, bukur është si ti ti. Po. Atë mosha të ligët. Po. Bizotron të një qetësi Që bë kjo më? Ej, prit ti, prit ti, prit. Ka fillimi thash. Nga fillimi ka pe kongën. Nga fillimi mërë se të grisa Nga kam flet. fillimi, po Nga them. fillimi. Bizotron të një qetësi Prit e ba ti, prit. O ti, prit një sekond. Ti bo gangsterin me mundja, ha? Nga fillimi po them. Nga fillimi fare, po. Fillimi mërë fare. Që shky më vëlla? Bizotron të një qetësi Ua, shok, nga fillimi po them se se ti dhash vetullat në dorë. Më vesh apo jo? Kam për të të gris Ledion, po knoje nga Nga fillimi. fillimi po më thon. fare më. Knoje. Po pra, Po më shok knoje nga fillimi, Fillimi më më mo. lart. Po fillimi më lart. Hajde Refiko, hajde. Ej, pe shtrimi çika tu ne. Ja, çi. Atë mosha Sa të shtrina ne na knoi kongë ti herë sa të... Hajde bëjmë ne dorë. E mirë se erdhe më Refiko. mirë se erdhe. Atë mosha të ligët. Po çka ke bën gjë? Mirë kam ju, po ti Mirë, i martu mirë.